Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët japin përgjigjen përfundimtare. A duhet të konsumojnë hudhër personat që vuajnë nga kjo sëmundje? Njerëzit që kanë diabet nuk janë në gjendje të prodhojnë në mjaftueshëm insulin ose të përdorin insulinën dhe trupi i tyre ta prodhojë atë në mënyrë efikase. Kjo mund të ndikojë në nivele të sheqerit në gjakë. Është e rëndësishme të monitoroni se çfarë hani për të mbajtur nivele të sheqerit në gjakë në doza të qëndrueshme. Një mënyrë për ta bërë këtë është duke kontrolluar rezultatet e indeksit glikemik të cilësisë ushqimore. GI-a ose indeksi glikemik tregon se si një ushqim i caktuar mund të rrisë nivelin e sheqerit në gjakë dhe kështu mund të jetë i dëmshëm për ju. GI-a ndihmon në planifikimin e vakteve të përditshme dhe në shmangin e kombinimeve me karbohidratet e larta. Një indeks glicemik i ullët është midis 1 deri në 55 dhe i lart është 70 e lart. Është e rëndësishme të dini se ushqime natyrore të tilla si hudhra, megjithse nuk janë të pasur me karbohidrate, mund të ndikojnë në nivelet e sheqerit në gjak. Por cilat janë përfitimet e ngrënjes së hudhrës nëse keni diabet? Shumica e të rriturve mund të konsumojnë në mënyrë të sigurt hudhrën. Për disa njerëz, shija, aroma dhe erëzat mund të jenë një problem vërtet i madh. Në mënyrë tradicionale, hudhra është rekomanduar për të ndihmuar në uljen e niveleve të larta të kolesterolit dhe presioneve të larta të gjakut. Konsumimi i hudhrës gjithashtu mund të zvogëlojë incidencën e sëmundjeve të zemrës, një gjendje që prek afërsisht 80% të njerëzve me diabet. Një studim i vitit 2006 zbuloi se hudhra e gjallë mund të ndihmojë në uljen e nivelit të sheqerit në gjak, si dhe në uljen e rrezikut të aterosklerozës. Ky është një interes i veçantë, pasi diabeti rrit rrezikun e inflamacionit të lidhur me aterosklerozën. Gjithashtu, kjo është ende në studime. Mjekët mbështesin idenë se konsumimi i rregullt i hudhrës mund të ndihmojë në uljen e nivelit të sheqerit në gjak. Hudhra është gjithashtu një burim i mirë i vitaminës B6 dhe vitaminës C. Vitamina B6 është e përfshirë në metabolizmin e karbohidrateve, vitamina C gjithashtu mund të luajë një rol në ruajtjen e niveleve të sheqerit në gjakë. Në përgjithësi, hudhra është treguar e dobishme që ndikon të përmirësojë shëndetin e sistemit kardiovaskular, duke ulur nivelin e kolesterolit, trigliceridëve dhe lipideve të gjakut. Hudhra ul presionin e gjakut. Ajo mund të ketë efekte antisëmundje. Hudhra parandalon rritjen e qelizave të dëmshme. Ju ndihmon të mbani shëndetin tuaj të përgjithshëm. Përgjatë viteve, njerëzit i kanë përdorur hudhrat si një ilaç për parandalimin ose trajtimin e sëmundjeve të ndryshme. Mirë po, nëse nuk e keni ditur, ja 5 lloje të njerëzve të cilët nuk duhet ta konsumojnë hudhrën. Personat që kanë probleme me mëlçin duhet të evitojnë përdorimin e hudhrës. Disa elementë hudhrave mund të bëjnë që ushqimet të mos treten mirë dhe rrjedhimisht njerëzit me hepatit u kënaqen gjendjeve. Veç kësaj, përdorimi i tepërt i hudhrës shkakton anemi, pasi që disa nga komponentët e hudhrës i zvogëlojnë qelizat e kuqe të gjakut. Personat që vuajnë nga jashtëqitja jo bakteriale nuk duhet i konsumojnë hudhrat. Konsumimi i hudhrës tek njerëzit që kanë probleme me jashtëqitjen mundet vetëm të keqësojë gjendjet për shkak të efekteve që kanë ato në zorrën e trashë. Prandaj dhe konsumimi i hudhrës mund të jetë një mjek i kujdesshëm. Personat që kanë probleme me syn duhet të evitojnë përdorimin e hudhrës. Njerëzit që kanë probleme me shikimin duhet të mos hanë hudhrën. Doktorët e mjekësisë tradicionale kineze besojnë që konsumimi i rregullt i hudhrës për një kohë të gjatë mund të dëmtojë syt dhe mëlçin. Veç këtyre shkakton edhe humbje të kujtesës. Njerëzit para operacionit gjithashtu duhet të evitojnë përdorimin e hudhrës pasi mund të ketë efekte të dëmshme anësore. Shumë doktorë sugjerojnë që të ndalojnë konsumimin e hudhrës të paktën 2 javë para operacionit, pasi dhe konsumimi i tyre mund të zgjat gjakderdhjen. Personat me shtypje të ulët të gjakut duhet të evitojnë gjithashtu përdorimin e hudhrës. Hudhra mundet vetëm që të ulë shtypjen e gjakut. Teorikisht, konsumimi i hudhrës e ul më shumë se sa duhet tensionin te personat që kanë probleme me
shtypjen e lartë të gjakut ose me hipertensionin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hudhra është padyshim një ushqim që nuk duhet të mungojë gjatë dietës. Vlerat e saj për shëndetin janë të panumërta, sidomos kundër virozave dhe inflamacioneve, por kur vjen puna te gjumi, ajo nuk ka asnjë ndikim në cilësinë e tij. Sipas të dhënave, hudhra është efikase në trajtimin e sëmundjeve të arteriosklerozës, ishemis, probleme me imunitetin, artritin dhe problemeve me shikimin. Në këtë video do të mësoni arsyet pse hudhra nuk rekomandohet të konsumohet në mbrëmje përpara gjumit dhe jo vetëm prej aromës së fortë. Nëse konsumoni përpara gjumit, hudhra do të irritojë stomakun. Hudhra e stimulon të gjithë sistemin tretës. Ndajsasit e mëdha të hudhrës të ngrëna në mbrëmje intensifikojnë sekretimin e lëngjeve gastrike dhe asaj të përshtymës. Një gjë e tillë do ju lërë pa gjumë. Sekreti i përhershëm i vlerave të hudhrës është ta konsumoni atë në mëngjes ose në mbrëmje. Rekomandohet që nëse doni të konsumoni hudhër në mbrëmje, atëherë duhet ta hani 2 ose 3 orë përpara gjumit, në mënyrë që të mos shkaktojë probleme në trupin tuaj, dhe duhet ta shoqëroni atë gjithmonë me ushqime. Kështu do të evitoni aciditetin e stomakut. Hudhra hap rrugët e frymëmarrjes edhe përthan sekrecionet, por kjo nuk do të thotë që hudhra duhet ta hajt përpara gjumit. Mjafton që ta konsumoni gjatë ditës rregullisht, pra në mëngjes ose rreth drekës, por jo më vonë. Nëse hudhra nuk ju shkakton probleme me stomakun, atëherë duhet ta hani atë rregullisht. Nëpërmjet hudhrës, ju mund të furnizoni trupin me ushqyes të dobishëm. Hudhra ndihmon sistemin imunitar edhe atë kardiovaskular të funksionojë në mënyrë maksimale. Sa i përket gjumit, rekomandohet një sër ushqime si që janë spinaqi, arrat, brokoli, kungulli, avokado dhe banania. Njerëzit që kanë probleme me gjumin, duhet të shmangin ushqimet e përpunuara. Ushqimet me sheqer, karbohidratet, yndyrnat, kanë një ndikim të fortë në procesin e përshtymës në trupin tuaj. Ajo vështirëson çdo prekje të trurit për të prodhuar melatoninën, sidomos nëse konsumohen shumë përpara orës së gjumit. Çokoladat gjithashtu nuk rekomandohen përpara gjumit, sepse ndërpresin procesin e sekretimit të hormoneve të gjumit. Prandaj tregoni të kujdesshëm në momentin që duhet të konsumoni hudhrën. Nëse hani hudhër të papërpunuar, mos harroni se duhet të përtypni ose ta grini për të aktivizuar vetitë e saj shëruese. Konsumimi i hudhrës mund të jetë i mirë për trurin tuaj, veçanërisht në moshën e re. Përbërjet me hudhër përmirësojnë bakteriet e zorrës dhe kujtesën. Hudhra është e çmuar që nga kohët e lashta, është e mirë për zemrën, e shkëlqyeshme për të luftuar infeksionet dhe sëmundjet e rënda. Studimet kanë treguar se statusin e hudhrës si një super ushqim e mbështesin edhe ekspertët, ndërsa mbështetet edhe vetia e saj fuqishme medicinale. Rezultatet kanë treguar se konsumimi i ushqimeve me hudhër që përmbajnë sulfat mund të ruajë në shëndetin e zorrëve dhe të përmirësojnë funksionin konjugativ të njerëzve të moshuar. Marrëdhënia midis bakterieve të zorrëve dhe shëndetit të sistemit nervor është e njohur për një kohë të gjatë. Për shembull, te njerëzit me demencë, përbërja e mikrofilës së zorrëve ndryshon nga pancetën e shëndetshëm. Studimi përdori hudhër të freskët dhe më pas hudhër të vjetër për të ekzaminuar komponimin që vijnë nga hudhra në trup. Më pas u zbulua se këto komponent u krijuan nga hudhra në trup mund të mbrojnë trurin në disa mënyra. Ato mbrojnë nga sëmundjet neurodegeneruese, parandalojnë dëmtimin e trurit pas ishemis, mbrojnë qelizat nervore dhe përmirësojnë nervat, parandalojnë vdekjen e qelizave oksiduese të shkaktuar nga beta-amiloidi. Për më tepër, trajtimi me këtë përbërje të hudhrës parandalon degenerimin e lobit frontal të trurit, përmirëson të mësuarin, ruan kujtesën, por gjithashtu rrit e gjatësinë. Hudhra është e njohur për parandalimin dhe trajtimin e një gamë të gjerë të sëmundjeve kardiovaskulare dhe metabolizmit, duke përfshirë arteriosklerozën, trombozën, presionin e lartë të gjakut dhe diabetin. Jo vetëm që rrit sistemin imunitar, ai rrit detoksifikimin dhe ka efekt antimikrobik.
ai ka veti të fuqishme antioksiduese që përmirësojnë shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.